Mandarinat e arta. Mandarinat janë fruti më i pëlqyer dhe më i kërkuar në treg gjatë kësaj stine. Antioksidantët që gjenden tek mandarinat ulin kolesterolin e keq dhe largojnë radikalet e lira nga organizmi. Shumë të pasura me fibra, mandarinat stimulojnë rënien e peshë. Sipas informacioneve, nëse konsumoni mandarina rregullisht, tensioni juaj i gjaku do të jetë më i ekuilibruar. Vitamina C tek ky frut plotësisht lufton të ftohtin dhe gripin dhe forcon imunitetin. Konsumimi mandarinave ose ushqimeve të tjera të pasura me vitamin C, ndërsa keni ngrënë produkte me përmbajtje të lartë hekuri, rrit mjaftësitjen e këtij minerali nga organizmi juaj. Konsumimi mandarinave është një nga metodat më të mëdha natyrore për të mbrojtur zemrën tuaj nga dëmtimi dhe për të minimizuar sasinë e kolesterolit brenda gjakut tuaj. Mandarinat si agrume shmangin dëmtimin oksidues brenda arterieve tuaja dhe riparon elasticitetin e enëve të gjakut. Të gjitha agrumet janë mirëbërëse për zemrën. Mandarinat si agrume shmangin dëmtimin oksidues brenda arterieve tuaja dhe riparon gjithashtu elasticitetin e enëve të gjakut.